dyshoj që buri jo të trafton, me gjitha të zgjidhin letër të avërtetojmë. Cilën të të ndi zëmra? Të markë të këtu? Qite, qite. Êshtë njëra në firë, them të ashpje mjëra aty. Eh? Se ndoshta na e bën bara jo. E kush ta garanton ty këte? Po su mbasim jo, bur. Unë them të ajushtim. Êshtë gjitha jo s'kedina, bur. 2.000 lek për 1 milion e gjysë. Mbase kush e di? Se ngellem duke o diegur, bur. S'kemi kap njerë. Ta marim vesh qunat që do bredhim ne në përfalxore, u degeneruam. E, e he, mbarove! Ja! Oroza! He, se kar taksia posht, he! Ja, dhe 2 minuta! Ua, 2 minuta, thot, po ke një orë që e në banjo, moj! Më qmande, je në metro apo s'je! Ore, një sekund se po bëjri melin, ua! Dil se më hangre! Qazo, po hëmu, akoma! E se do vinë fëmit në shkollë, në zito qik! Qazo! E, mbarove tani! Sigur dolim duket! E? Qazo! Kjo këtu tregon kilometrazhin, aty është marshi i cili ndihmon në drejtimin e makinës, kjo këtu normalisht është banaku, kemi dhe derën e jashtë. Atëre, kjo makinë është 1.5 me naftë shumë ekonomike, është me turbo injektor, injektor të brëndshëm brënda në motor, që do të thotë që nuk shpenzon fare karburant, ka anti-lock brakes, nuk rëshqasin frenat, ka edhe klima në dy zona. Gjithashtu është me pilot automatik dhe me SRS kjo makinë. Po, me master jam, shkencor. Problemi është... Qa problemi? Problemi është se pozicioni sekretares është zënë tashmë, nuk kemi... Ua, po, ka marrë për drejtoresh këtu. Ne, në fakt, kërkonim sekretare, nuk kërkonim drejtoresh. Po, I bje tiki unë që të vishti se drejtori jam unë, kupton? E, po, super, ashtu e për. Na të keqen vlaj, kjo është... Okej. Vëcëja ime që është i thonë. I thonë si vistel, jo. E ku dim ne pa shkoll jemi. Ua. Më merë në punë se ngella rrugve të keqen vlaj. Ua, po ti e kamionist, o stelionemi që ndre estetike. Ste bëju. Aman, aman të keqen vlaj. Mor, po s'kam që atë të bëju. Aman të keqen vlaj. Ndërsa këto duhet i qojnë gjithat e financa. Kupton? Shndet. Ju kërkojnë djesë për të shtime. Po që vret më ndjenë. Jaftor shumë keqen. Ja motren. O zemra, Mirje moj. Mirjam. Qa bët? Ja do iki në pun tani. Po që ke këtuon moj, mos ka zën virus i kinezve. E, po qa thua tani vetëm talesh me mua, unë se murë këtu që... Pichaj, pichaj. Nuk zdiqe, moj. Berti! Ma, po që pas ke qenë, more? Në, që qenë, në... Me 37 e gjysëm, bërë buri këshu. Qo? Qo se do lash pjata?